Kryeministra italiane Giorgia Meloni ka rrëfyer të vërtetën e faturës së papaguar nga italianët në Berat. Në një postim në rrjetet sociale, ajo tregon anën njerëzore të një situate në cilën nuk do të donte të ishte askush. Edhe pse zgjedhjet e Kuksit janë mjaft periferike, një vendim i marrë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nxjerrë në pah ndasitë mëdha që ekzistojnë mes partive opozitare shqiptare. Partia Demokratike ka sulmuar sot kryekomisionerin Celi Bashi. Një zjarr i madh përfshiu kullotat në zonën bregdetare Himar Qeparo në fshatin Kudhës, mbrëmjen e premtes. Autorët ranë në pranga, ndërkohë që forcat zjarrfikse luftuan me flakët, mbështetur edhe nga ushtria dhe i vun ato nën kontroll. Autoritetet ukrainase kanë njoftuar se si pasojë një sulmi me raketë në qendër të qytetit Chernihiv, kanë mbetur të vrarë të paktën 7 persona dhe janë plagosur mbi 100 të tjerë. U goditën universitetit dhe ndërtesat e teatrit. Shqipëria është rikthyer në vëmendjen e mediave të huaja kësaj here për shkak të disa turistëve italian të cilët vendosën të mos paguajnë faturën në një restorant shqiptar në Berat. Episodi madje u kthye në Mall Sherry mes kryeministres italiane dhe opozitës së vendit të saj. Ndërsa këshillon italianët që të jenë të kujdesshëm, kryeministra Giorgia Meloni kritikon edhe opozitën që e përdori këtë ngjarje banale për konsum politik. Berati nuk është brillant vetëm për trashëgiminë botërore që mban mbi shpatulla. Por Berati u bë lajmi që trazoi ujrat e Italisë politike për shkak të një episodi në duke mes fond aventuresk. Askush nuk e kishte menduar në Shqipëri, madje as këta italianë që shfaqen në këtë video, se gjesti i tyre për të ikur papaguar nga një restorant shqiptar do t'u ishte kthyer mbrapsht moralisht. Në skenë rrhyri Giorgia Meloni e pagzuar nga kryeministri Edi Rama si motra e Shqipërisë, e cila bën si rall herë për një kryeministre, një rrëfim në vetë të parë. Ndërsa isha në Shqipëri, thot Meloni, kryeministri më tregoi historinë e 4 turistëve italian që në një restorant të Shqipërisë kishin ikur papaguar faturën. Pronari i restorantit shkruan Meloni pasi video arratisjes së turistëve italian ishte bërë famshme në të gjitha rrjetet sociale. Kishte thënë se megjithatë ishte i lumtur që italianët kishin mbetur të kënaqur nga shërbimi dhe ushqimi që kishin ngrënë në restorantin e tij. U ndjeva e turpruar sepse Italia që dua të përfaqësoj, thot kryeministri italiane, nuk mund të bëhet e njohur nëpër botë për të tilla ngjarje që nuk respekton punën e të tjerëve, që mendon se mund të bëhet argëtuese duke mashtruar të tjerët. Kështu që i kërkova ambasadorit tonë në Shqipëri, shkruan Meloni, që të shkoj të paguaj faturën e emrin tim me paratë mia. Kështu që nuk doja as ta bëja lajm këtë gjë, faktin që fatura u pagua. Por për fat të keq, shkruan kryeministria italiane, edhe kjo gjë shkaktoi reagime në Itali nga ana e opozitës, e cila me sa duket dëshiron të shfaqë një tjetër imazh të Italisë sonë nëpër botë. Më vjen shumë keq e mbyll postimin e saj zonja Meloni për këtë ngjarje, sepse shpresoja që të paktën për këtë episod banal të mund të bijem dakord një herë të vetme. Eci më tej, sot një vendim i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve riktheu debatin se kujt i takon e drejta për të propozuar anëtar në nivele lokale nga radhët e opozitës. Një përfaqësues i Partisë Demokratike Zyrtare thotë se i takon kësaj partie dhe jo Partisë së Lirisë, ndërsa Iliran Celi Bashi, duke interpretuar ligjin, argumentoi se Partia e Lirisë në këtë rast është pjesë e një koalicioni që doli i dyti në zgjedhjet e 14 majit. Numri i anëtarëve që do të ketë në Komisionin Zonal Zgjedhor e më pas në komisionet e qendrave të votimit, Koalicioni Bashk Fitojmë apo Partia Demokratike për zgjedhjet e pjesëshme lokale që do të mbahen në 24 shtator në Kukës, janë bërë pjesë e diskutimit juridik në mbledhjen e thirrur gjatë të shtunës nga Komisioneri Shtetror i Zgjedhjeve. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike Zyrtare Rezart Kthupi gjatë mbledhjes pretendoi se partisë që ai përfaqëson i takon numri i barabartë anëtarësh në KZZ dhe në komisionet e qendrave të votimit, pasi sipas tij Partia e Lirisë nuk mund të marrë atributet e të gjithë koalicionit Bashk Fitojmë. Përgjigjen i dha komisioneri shtetror i zgjedhjeve zoti Celi Bashi gjatë të shtunës, për të cilin ligji mbetet ende i paqartë në këtë pikë. Juve jeni dakord që të mos përjashtohet në vlerësim rezultati i koalicionit Bashk Fitojmë? Shumë dakord. Nëse themi këtë, do të thotë që këtë rezultat do duhet ta konsiderojmë dhe ky rezultat e bën këtë koalicion të dytin në renditje. Shumë dakord. Atëherë gjithë diskutimi është nëse këtë të drejtë e ka Partia e Lirisë apo nuk e ka Partia e Lirisë në tërësinë e votave të koalicionit. Po pra. Pas përfundimit të mbledhjes,
Përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike tha se do të ankimohet ky vendim i marrë sot nga Komisioneri Shtetror. Partia Demokratike do të mbrojë çdo vot të çdo demokrati, qoftë në rrafshin politik, qoftë në rrafshin ligjor. Dy persona janë arrestuar nga policia pasi i vunë zjarrin një sipërfaqe epujore të marrë me qera ku u dogjën 10 hektar. Gjarja ndodhi në fshatin Kudhës në bashkinë e Himarës dhe qëllimi i vënjes së zjarrit ishte rigjen e rimi i kullotës, por rreziku është ndier deri në Porto Palermo ku policia ka evakuuar disa banor. 40 efektiv të batalionit të 3 të kombësorist nga forca toksore u angazhuan për shuarjen e zjarrit masiv në Porto Palermo, edhe pse mbrëmin e djeshme u ndërhyu nga ajri me helikopterin Cougar. Situata e zjarreve në vend, për shkak të motit të nxehtë, nuk është ajo e disa javëve më parë dhe zyrtar të lartë vijojnë të bëjnë apel qytetarëve të jenë të kujdesshëm e të mos ndezin zjarre pasi ky veprim përbën krim e ndëshkohet penalisht. Rasti i fundit i zjarrit të qëllimshëm ishte në Himar, ku në fshatin Kudhës u dogjën 10 hektar në një sipërfaqe epujore të marrë me qira. Policia identifikoi dy autorët, të cilët më pas bluti vun prangat dhe nisi procedimin penalisht për shpërdorim detyre ndaj një inspektori të pyjeve në bashkinë e Himarës, teksa u procedua penalisht edhe një shtetas tjetër, Bari i zonës, për mos kallëzim krimi. Identifikimi personave të dyshuar për vënje zjarri në vendin e quajtur Bathishtë u bë fal veprimeve të inteligjencës së policisë dhe të prangosurit. I janë të moshës 44, 29 vjeç, e banor po të fshatit Kudhës. Ata i vun zjarrin tokës me qëllim rigjenerimin e kullotës, ndërkohë që sipërfaqja epujore ishte marrë me qira, drejtorisë së pyjeve dhe kullotave në bashkinë Himar. Institucionet përkatëse, Ministria e Brendshme me anë të kreut Tauland Balla e Ministri Mbrojtjes Niko Peleshi, sërish i drejtojnë qytetarëve që në asnjë rast të mos ndezin zjarre, pasi ky veprim përbën krim dhe ndërshkohet penalisht. Gjithashtu qytetarët ftohen të denoncojnë në numrin 112 çdo rast të tillë me qëllim ndërhyrjen e menjëhershme për shuarjen e flakëve dhe për procedim penal të shtetasve përgjegjës. Gushti është muaj me fluksin më të lartë vizitave tek okulisti edhe shkak për këtë duke se bëhet edhe ardhja e migrantëve, të cilët gjatë kësaj kohe rinovojnë edhe lejet e drejtimit të automjeteve. Nga kontrollet e shtuara mjekët konstatojnë anomalinë në rritje me shikimin për shkak të përdorimit të tepruar të telefonave. Pas kontrollit që bëi unë, ky nuk ka nevojë për syze. Pra në formularin e këtij shënohet që syri i djathtë është normal, syri i majtë është normal dhe është i aftë të jap makinës 5 syze. Ky i ri është emigrant në Francë dhe bashkë me pushimet ka ardhur të bëjë edhe kontrollet e domosdoshme për rinovimin e patentës. Një vizit kjo që sipas mjekës Zana Zhuka duhet të jetë shumë serioze. Vizita për patentën është shumë serioze dhe duhet të merret seriozisht dhe nga mjeku okulist dhe nga klienti, se ato nuk quajnë pacient. Pra siç e pat, unë e ula të bëjmë të kryente vizitën në autorefraktometër, që është një aparat që bën përcaktimin e refraksionit të numrit të syzeve nëse ka miopi, nëse ka hipermetropi ose nëse ka astigmatizëm. Gjithmonë bëhet fjalë nëse ka anomali refraksioni. Nga fluksi kontrolleve, mjekja konstaton anomali të shtuara me shikimin, për të cilin shumë nga kandidatët për marrjen e lejes së drejtimit automjetit nuk kanë dieni. Nga fluksi shumë i madh që kam pasur, po të shikosh, ja është një fluks shumë i madh. Këto janë të gjithë faturat që priten për formularin e patentës. Kemi pasur shumë djem dhe vajza të reja që kanë nevojë për të pajisur me syze. Por një vërejtje kam që duhet ta kishin bërë kontrollin e syrit përpara se të vinin tek okulisti. Përveç emigrantëve, këti fluksi i shtohen edhe 18 vjeçarët që pajisen për herë të parë me lejen e drejtimit, si dhe rinovimet e lejes. Ndevojimi në Poçemi rrugës Levan Tepele është tepër problematik edhe thuaj se çdo ditë bëhet burim aksidentesh. Masivi i gurve që shkaktoi devijimin ka rënë 5 vite më parë, por për këtë çështje ende nuk është dhënë zgjidhje. Një masiv gurësh që bllokoi rrugën Levan Tepelen si pasojë e rrëshkitjeve nga rreshjet 5 vjet më parë, vazhdon të jetë problematik në këtë aks rrugor, duke u kthyer në rrezik serioz për drejtuesit e automjeteve. Është shumë e rrezikshme. Se vin makina, vin kamionat në dhatë, nuk kem mundësi se si shkëmbesh me këtë. Është rrezikshme për automjetet? Si se, një zonë për kjarë nga të rrezikshme. Në rrezikshme. Për çdo njëri, edhe për të thuaj që se di rrugën, po mirë për ne. Lëvizja në këtë pjesë të autostradës është rrezikshme. Sipas drejtuesve të mjeteve, kjo rrugë është bërë shpesh edhe burim aksidenti. Përgjatë kësaj periudhe prej 5 vjetësh regjistrohen mbi 125 aksidente ku janë shënuar edhe viktima. Sipas drejtuesve të mjeteve, aksi në fjalë është tepër problematik,
pasi devijimi është i fortë dhe pa ndriçim gjatë natës, duke u kthyer në rrezik potencial për aksidente. Autoriteti rrugor shqiptar ka nisur nëpërmjet një kompanie rikthimin e rrugës në gjendjen e mëparshme, ndërsa punimet edhe sot vijojnë. Është kryer zhvendosja e dherave dhe gurve dhe është hapur traseja e rrugës, ndërsa nuk dihet sa mund të zgjas deri në bërjen të aksesueshëm të këtij aksi. Pikat kufitare në vend po përballen me një fluks të jashtëzakonshëm hyrjesh të qytetarëve, turistë apo pushues, të cilët po i drejtohen rajoneve bregdetare për të kaluar ditët e pushimeve që kanë mbetur për muajin gusht. Radio Televizioni Shqiptar sjell të dhënat e Vlorës, Durrësit, Kakavijës dhe Morinit, të dhënat që faktojnë se fluksi është shumë i lartë, çka ka detyruar autoritetet kufitare të punojnë me kapacitet të plot për përpunimin sa më shpejt të dokumentacionit. Teksa ime në javët e fundit të muajt gusht, duket se turistët nuk po largohen dot nga bregdeti i Shqipërisë. Qytetarë të shumë të pushuese turistë huaj që zgjodhën jugun për këtë vit, për të kaluar pushimet, kanë mbushur plot portin e Vlorës. Vetëm të shtunën, në portin e Vlorës u përpunuan rreth 1400 pasagjerë dhe 320 automjete, të cilët mboritën nga Brindizi në drejtim të Vlorës, si dhe u larguan rreth 3200 pasagjerë me 600 automjete. Autoritetet portuale po punojnë me kapacitetet të shtuara me qëllim shmangjen e vonesave. Sa i përket portit të Durrësit, gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë 3875 pasagjerë dhe 847 automjete. Të premten dolën 6858 udhëtar dhe 1603 automjete, ndërsa mëngjesin e së shtunës hyn 1308 udhëtar dhe 380 automjete. Priten edhe 3 tragete të tjera me rreth 1500 udhëtar dhe 450 automjete. Sa i përket Kakavijës, të shtunën kanë hyrë dhe dalë rreth 11000 udhëtar, ku në hyrje u regjistruan rreth 4800 persona dhe në dalje rreth 6000 të tjerë, ndërsa numri i automjeteve që hyn dhe dolën nga kjo pikë kufitare arriti në rreth 3300. Autoritetet policore po punojnë me 6 sportele, 4 në hyrje, 2 në dalje, ndërsa një sportel mbahet rezervë nëse fluksi do të vijojë të rritet. Sa i përket Morinit të Kuksit, autoritetet bëjnë të ditur se në 24 orët e fundit kanë kaluar kufirin drejt Shqipërisë më shumë se 30000 persona dhe 10000 automjete. Agroturizmi ka një ndikim të madh në rritjen e numrit të turistëve të cilët zgjedhin të vizitojnë Shqipërinë. Sipas ekspertëve, dyfishimi i numrit të subjekteve agroturistike po pasuron ofertën si edhe po kontribon në punësim. Agroturizmi po rezulton një ndër sektorët më të suksesshëm në vitet e fundit, duke pasuruar ofertën turistike si dhe duke ofruar mundësi të reja për komunitetet deri në zonat më të thella të vendit. Përgjatë viteve të fundit, sektori ka dhënë një kontribut të konsiderueshëm në trendin pozitiv të shifrave. Deri në fund të këtij viti gjykohet që agroturizmet mund të arrijnë të mikpresin deri në 1.5 milion vizitorë. Kjo shifër konfirmon edhe një herë jo vetëm rëndësinë e agroturizmit në tërsi, por edhe fuqinë e saj të diversifikimit të ofertës turistike të Shqipërisë në tërsi. Një rol të rëndësishëm këtu në reduktimin e sezonalitetit ka luajtur agroturizmi, sepse treheq dhe mikpret të vizitor në territor jashtë 3 muajve kryesor të vitit. Megjithatë, edhe pse ka progres të kënaqshëm, ky sektor përballet me një sër sfidash. Agroturizmi vuan gjetjen e burimeve njerëzore, cilët janë të nevojshme. Një sfidë tjetër shumë ndikuese, mendoj, janë problematika infrastrukturore. Rrug, uj, drita. Shumë subjekte agroturizmi janë në zona rurale. Këto sigurisht janë një problem. Duhet thënë se aktiviteti agroturistik po tërheq gjithnjë më shumë individ në moshë të re, emigranci dhe fuqizon rolin e gruas, ku vlen të thuhet se 61% e stafit të subjekteve agroturistike janë gra. Në një video mesazh të publikuar në rrjetet sociale, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar në lidhje me arrestimin e dy zyrtarëve të Ministrisë së Tregtisë që dyshohet për keqpërdorim të rezervave të shtetit. Pas ndalimit të dy zyrtarëve të Ministrisë së Industrisë, Tregtisë dhe Sipërmarrjes së Kosovës që dyshohet se kanë keqpërdorur rezervat e shtetit në lidhje me disa sasi vaj dhe grur për të cilat nëpër media u tha se ishin paguar parat, por malli nuk ishte dorëzuar, ka reaguar kryeministri Albin Kurti, i cili shpreu besimin e tij se me rezervat e shtetit nuk ka patur keqpërdorim dhe abuzim. Nuk ka kurfar korrupsioni e keqpërdorime. Unë kam besim të plot në ministrin Rozeta Hajdari dhe në punën e saj. Pas luftës në Ukrainë, ku kishte krizë globale, ministria që ajo e drejton, i ka bler rezervat dhe i ka mbushur depot në një kohë kur të gjithë kufit ishin mbyllur.
Gishtin për afera korruptive dhe abuzime, Kurti ndërkohë drejtoi tek elita vjetër, që sipas si plan ka rikthimin tek ish sistemi kalbur dhe i korruptuar. Humbësit i gjen tek elita e vjetër dhe e korruptuar politike, të gjykatës dhe prokuror të saj, të mediat e keshpërdorura për mbështetje të krimit. Edhe pse të pak në numër, përfitimet e tyre kanë qenë shumë milionshë. Përpjekjet e tyre për ta ndryshuar situatën janë në shërbim të planit për ta kthyer if sistemin e kalbur e të korruptuar. Kryeministri i Kosovës gjithashtu akuzoi prokurorinë e shtetit për mosmarrje të veprimeve në lidhje me qindra raste raportime zyrtare dhe kallëzimesh penale për krim dhe korrupsion të akumuluara nga e shkuara që janë deponuar nga drejtuesit aktual të dikastereve. Sipas këtij organi akuzës nuk do të mund të fshehë edhe për shumë kohë këto raste. Një raket ruse i ka marrë jetën të paktën 7 personave dhe ka plagosur 117 të tjerë në Chernihiv të Ukrainës. Presidenti Volodymyr Zelensky publikoi një video nga ngjarja, ndërsa i kërkoi botës të ngrihet ndaj terrorit rus. Të paktën 7 persona, mes të cilëve një fëmijë 6 vjeçar, kanë humbur jetën dhe 117 të tjerë janë plagosur, pasi një raket ruse goditi qendrën e qytetit të Chernihivit në veri të Ukrainës. Mes të plagosurve edhe 12 fëmijë. Nga sulmi është dëmtuar një shesh kryesor, një ndërtesë universitare dhe një teatr. Presidenti Volodymyr Zelensky, i cili ndodhej për një vizitë zyrtare në Suedi, publikoi në aplikacionin Telegram një video nga vendngjarja, ndërsa i kërkoi botës të ngrihej ndaj terrorit rus, pasi raketa ruse ktheu një të shtunë që duhet të ishte e zakonshme në një ditë dhimbje dhe humbje, siç u shpreh ai. Një raketë ruse goditi zemrën e Chernihivit, një shesh, një universitet dhe një teatr. Ka viktima, i kërkoi botës ta mbështesin Ukrainën me mjete shtesë për të mbrojtur jetë. Që jeta të triumfoj, duhet që Rusia të humb luftën, u shpreh ndër të tjera Zelensky. Raportohet se në teatrin e goditur nga sulmi rus, po zhvilloi një takim i prodhuesve të dronëve, por sipas organizatorëve së eventit, pjesëmarrësit u informuan për vendin ku do të zhvilloi takimi, vetëm pak orë para sa ai të fillonte. Chernihivi ndodhet pranë kufirit me Bielorusi, në fillim të luftës u pushtua nga rusët, por aktualisht është nën kontrollin e Ukrainës. Ndërkaq Rusia ka pretenduar se një dron ka goditur një aerodrom mushtarak në krahinën ruse të Novgorodit, duke shkaktuar një zjarr që u vu menjëherë nën kontroll. Nga sulmi u dëmtua një avion, por nuk ka patur dëme në njerëz. Ministria ruse e mbrojtjes u shpreh gjithashtu këtë të shtunë se forcat e saj ishin zbrapsur një sulm Ukrainas me dron ndaj krahinës së Moskës. Kanadaja po përbëndet me zjarre masive në provincën e British Columbia. Autoritetet kanë shpallur gjendjen e emergjencës. Në provincën kanadeze të British Columbia shpallur gjendje emergjencës për shkak të përhapjes së një zjarri që po kërcënon banesat në një zonë rreth qytetit të West Kelownas. Kryeministri i provincës David Abbey paralajmëroi se situata kishte dalë jashtë kontrolli dhe do të bëhej akoma më sfiduese në ditët e ardhshme. Në 24 orët e fundit, zjarri ka përfshirë një sipërfaqe prej rreth 6800 hektarë shtok, nga 64 një ditë më parë. Mijëra persona ndërkohë janë urdhëruar të evakuohen. West Kelowna me 36000 banor ndodhet rreth 300 km në lindje të Vancouverit. Ndërkohë në veri lindje të vendit ende vijojnë përpjekjet për të vënë në kontroll zjarrin që po kërcënon Yellowknife. Erat e forta po i shtyn flakët drejt qytetit dhe pritet që këtë fundjavë të arrijnë rrethinat e tij, çka ka çuar në evakuimin e 19000 nga 20000 banorëve të qytetit. Është mbajtur për të dytin vit Mokrën Fest, që bën bashkë të gjithë banorët e Mokrës dhe jo vetëm. Qëllimi sipas organizatorëve është promovimi i vlerave kulturore, ushqimit tradicional edhe afrimi i sa më shumë turistëve. Promovimi atraksioneve turistike, monumenteve natyrore që mbar zona e Mokrës, traditës pugradecare, kulinaris dhe gjithçka tjetër që përfshin kultura e këtij vendi janë duke u përcjell për të gjithë pjesëmarrësit tek Mokrën Fest. Ky edicion ka ardhur me njërisi, me zhvillimin e festës për dy ditë me radhë duke ndërthurur aktivitetet dhe muzikën. Ne mundohemi që me këto festa të njohim qytetarët e Shqipërisë me traditat e kësaj zone. Mos mbetemi vetëm në mbështetja e festës, por të kalojmë në veprime të tjera që kanë të bëjnë me infrastrukturën apo me projekte të tjera e zhvillimore të zonës. Mokra by Night e mbajtur në 18 gusht erdhi me një së veprimtarish si guida turistike në varrit Ilire, Urën e Gurit, camping në natyrë, karaoke, muzikë live, vëzhgim të yjeve me teleskop.
Pjesë e festës ishte edhe një panair prodhimesh dhe gatimesh tradicionale të zonës. Të gjitha produktet që kemi sjell këtu i kemi bio. Kanë treguar interes për t'i provuar ushqimet? Po, kanë treguar. Kanë treguar dhe ne kanë pëlqyer dhe të tëra do na shiten. Festës nuk kishte si të mungonte performanca nga ansamblet popullore, në ritmet e së cilës banorët janë bërë bashkë për të kërcyer e më pas kanë shijuar edhe një koncert me emër të njohur të muzikës moderne dhe popullore. Vajzë Fest është festivali që zhvillohet çdo vit në fshatin me të njëjtin emër në bashkinë e Selenicës. Fshati po promovon këtë traditë për të kthyer në një destinacion turistik. Kjo fundjavë ka mbledhur në fshatin Vajzë të bashkisë Selenicë në Vlorë një festival që ka bashkuar teatrin, filmat, një ekspozitë pikture dhe një fest tradicionale të përvitshme. Vajzë Fest është një tjetër aktivitet veror për të cilin arkivi qëndror shtetëror i filmit bashkëpunon për të shfaqur filma artistik, krahas performancave teatrore, artistike apo tureve të turizmit kulturor. Promovimi i vlerave kulturore, promovimi i asetëve natyrore, i trashëgimisë kulturore, po edhe i monumenteve, bëjnë të mundur që gjithë ky bull turistës që vinë në Shqipëri edhe këtu afër qytetit ton, të vinë dhe këtu, të vinë këtu në bashkinë e Selenicës, e cila është shumë e pasur me këto pasuri. Kjo veprimtari organizohet në funksion të gjallërimit të jetës në fshat dhe promovimit të vlerave të zonës. Një fshat me një vendodhje të lakmueshme dhe me njerëz që i kanë dhënë vlera trashëgimisë historike dhe kulturore të Vajzës, po promovon tashmë këtë traditë për të qenë një destinacion turistik. Panairi i Librit në Ulqin vijoi në ditën e dytë me disa takime letrare ku merrnin pjesë shkrimtar, përkthyes dhe dashamirës të librit. Në fund juria vlersoi autorët edhe librat më të mirë të këtij edicioni. Shkrimtar dhe dashamirës të librit u bën pjesë ditës së dytë të panairit të librit në Ulqin, teksa në librarinë e qytetit u prezantua botimi më i ri American Dream i shkrimtarit të ri Rusi, ku për krahati qëndronte edhe vetë personazhi i librit që trajton autori. Për kryetarin e Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve Faik Nika, panairi po kontribuon në shtimin e titujve në gjuhën shqipe. Ne kemi një numër shumë të lartë të pushuesve të cilët shfrytëzojnë Ulqinin, po shfrytëzojnë tani edhe panairin e librit që të marrin një libër me vete edhe gjatë qëndrimit në plazh. Ky është padyshim një kontribut i madh në mbajtjen dhe ruajtjen e identitetit të kombëtar të shqiptarëve në Maltezi përmes librit të shkruar në gjuhën shqipe. Panairi vijoi me një mbrëmje autoriale të shkrimtarit nga Mali i Zi Dimitrov Popovic, si dhe përkthyesi Durim Taçi. Të përkthesh është një punë mjaft e vështirë. Unë kam gjuhën e nanës, gjuhën malazeze, por abetarja ime e parë ka qenë abetarja shqipe. Në dasmën time janë kënu vetëm kangë shqipe. Nuse ime është veshë për dasmë si gjitha shqiptarët, me fjetë. Kështu që kultura dhe formimi im janë shqiptarë. Ledzusi ka qenë Vol Vang Iser edhe fliste për ledzimin, po si ledzim objektiv, a i ishte partizan i ides që është teksti, lexuesi nuk bën gjë tjetër, po nxjerr në pa gjithçka ka teksti. Në fundin e mbrëmjes u bë edhe ndarja çmimeve për autorët dhe librat më të mirë. Dorian Koçi u vlerësua me çmimin Olkinium, Odise Kote u nderua me çmimin letrar Liburnja, ndërsa çmimin Cervantes e mori përkthyesi Eris Rusi. Me çmimin Dega Ulirit u vlerësua Fatmir Gjestila, si dhe u dha një diplomë mirënjohje për të përjashtmen letrare kulturore ex libris. Kemi mbritur në mbyllje, ju falenderoj gjithve që ndani me ne kohën tuaj bashkë, miropafshim.